Ministri i Jashtëm Detmir Pushati u ndal tek reforma në drejtësi gjatë dëgjesës me shoqërinë civile në qytetin e Shkodrës. Ai foli për efektet e pritshme të reformës në 5 deri në 10 vjet të ardhshëm në sistemin e drejtësisë politike biznes. Tërmeti fillimisht do të ndihet tek Pallati i Drejtësisë, ku do të shohim një pjesë mirë gjyqtarëve dhe të prokurorëve që në një mënyrë apo një tjetër për shkak vendimarrjes që do të bëhet në trupat e vetimut dhe për shkak presionit të opinionit publik do të detyrohen të lën vendet e punës. Ndërkohë në një takim në lagjen Partizani në krah të kandidatit për deputet të Partisë Socialiste Luan Harusha, Bushati theksoi se kjo forcë politike nuk bën dallime në të majtë të djathtë. Por me ecme i ritëm të rizhvillimit dhe por mos me pa ngjyrë e flamurive të partive të ndryshme, po për me punu për Shkodrën që dum. Ai njoftoi se së shpejti kryeministri Rama do të prezantoj projektin e rikualifikimit të vijës liçenore.